Së fundmi janë shtuar alarmet në lidhje me situatën e sigurisë në Kosovë, kjo marr parasysh provokimet nga pala serbe. E për këtë edhe po bëhen thirrje të vazhdueshme për dialog dhe marrëveshje mes dy palëve. Të njëjtën një zyrtar i Aleancës së Washingtonit potencoi se NATO dhe KFOR janë shumë të shqetësuar për situatën e sigurisë dhe mundësinë e përkeqësimit të saj. Në NATO ne jemi të mendimit që zgjedhja dhe stabilizimi në të ardhmen e situatës së sigurisë do të varet plotësisht nga zgjedhja politike. E kemi theksuar vazhdimisht nevojën për dialog të ndërmjetësuar nga BE-ja dhe angazhimin konstruktiv diplomatik. Po ashtu kemi theksuar nevojën për shmangje në veprimeve të njëanshme që mund të provokojnë incidente sigurie, u tha gazetarëve një zyrtar i NATO-s, i cili foli për situatën e sigurisë në Kosovë. Sipas zyrtarit të NATO-s, është për të ardhur keq për angazhimin në dialog nuk ka prodhuar marrëveshje, apo çuar drejt themelimit të dialogut dhe kjo nuk kupton që tensionet në terren vazhdojnë të kenë pasojë për sigurinë. Ne vazhdojmë të nxjesim të dyja palët që të angazhohen në mënyrë sa më konstruktive dhe më të dobishme, sepse vetmja zgjedhja vërtet e situatës është zgjedhja politike, shtoi ai. Ky shqetësim i shprehur nga NATO erdhi pikërisht në kohën kur po shtohen thirrje për kujdes dhe paralajmërimet për eskalimin e situatës në vendin tonë. E në lidhje me këto paralajmërime të NATO-s kanë folur ekspertët. Si vëllim eksperti Vatjon Softa në një bashkëbisedë me gazetën, potencialisht siguria varet nga zgjedhjet politike.